Ime më ka punuar 24 vjetë si mësuese dhe ka kursyer gjithë jetën e saj për të blerat të shtëpi, nuk i ka lek hashashi si mund të gjenë të tjerët apo zhvatja apo vjedhja. I ka lek djerëse dhe ngelit në rrugë tani në pension. Është jo normali që bashkia Vlorë jep edhe leje ndërtimi në 2010, jep edhe plan rruge, ndërko po këntime nuk e prek rruga dhe është në pjesën ku do të ndërtoj firma Hanxhari SHPK, toka ime do shfrytëzohet për ndërtimin e një pallati 13 katësh dhe aty muam takon ajo që kisha. Un kisha banesën time me hipotek. Dhe më pas bashkia tenton të marr hipotekën time, të marr ta kthej në emrin e saj pa më shpronsuar mua, s'kam pranuar shpronsim, jam në gjyq, pa marr asnjë lek, pa hedhë asnjë firmë, duke kërkuar të marr atë që më takon në ndërtimin e ardhshëm. As kam kërkuar shumë dhe as nuk lë të tjerë të ma vjedhin pronën, por janë të korruptuar aq shumë sa bëjnë çdo vepër të palishme, çdo vepër penale të mundshme. Mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjej. Ju keni problem me pronën. Ju dhe familja juaj me pronën që keni në Vlorë. Po. Ky kalvar vuajtjesh ka filluar në 2010, pasi bashkia Vlorë ka dhënë leje ndërtimi, dy leje ndërtimi për pallatin 887, ku ndodhej dhe apartamenti në Nëstima. Dy leje ndërtimi të dhëna, njëra e zbatuar nga firma Çobo, i cili e ka ndërtuar tashmë pallatin mbi 13 katësh, dhe ai shpërbleu disa prej banorëve, ndërkohë që ligji ka që duhet të merrnin të gjithë aty kontrata si për marja. Shëmbi një pjesë të palatit, marrë një vepër penale dhe e zgjidhi me lekë çdo gjë si që zgjidhet në Shqipëri. Pjesën tonë, ku ne kemi apartamentin. Shtëpia juaj u shëmbë, Viola, do të thua që shtëpia juaj u shëmbë. Jo nga Çobo, por pastaj do ndërton të firma Hanxhari, pjesën tjetër të palatit. Po? Firma Hanxhari do ndërtoj aty ku ne kemi tokën tashmë se shpinë e shëmbën. Duke na zvaritur, pa na lajmëruar, duke na çuar në burg, duke na kërcënuar, pa bërë një kontratë sipër marrje siç e ka ligji dhe kushtetuta. Dhe me shëmbjen e shtëpisë, plani i bashkisë ishte që të bënte planin rrug për spastrimin e ne pronarëve, banorëve në atë zonë kadastrale dhe ndërtimin e një pallati 13 katësh i cili e ka marrë lejen e ka tashmë të marrë me vendim gjyqësor të formës së prerë, që s'mund të kthehet mbrapsht. Dhe kjo është marrë prapë në mënyrë korruptive, sepse s'është bërë kontrasti për marrje me ne. Pra kanë mbi vendosje, ndërtojnë dy pallate, në tokën ku ndodhej pallati 887, dhe si duan gjithë ndërtuesat fitojnë, apo të japin bashkisë në mënyrë korruptive, zgjidhen këto rrugët e bashkisë për të korruptuar kollaj, për të ndërtuar në tokën tonë pa marrë në asgjë. Po juve nuk ju komunikua në momentin që të bëhet një ndërtim? E kemi ditë që nga 2010 që aty do ndërtohen, sepse është dhënë një leje ndërtimi që në fakt nuk ka as firmat nevojshme që duhet të ketë një leje ndërtimi. Çdo gjë është bërë fallë, nga fillimi në fund, leku arrin gjithçka. Mendimin e bashkisë ndërtuesa po bëjnë çfarë të duan dhe ne rrim edhe në rrugë. Dhe ne vazhduam procesin gjyqësor në çdo moment që nga 2010 kemi qenë në procese gjyqësore dhe bashkia s'ka të ndalur. Përveç se bën plan rruge për të na spastruar ne, plani është që të bëhet një pallat 13 katësh aty. Dhe ajo që ka për qëllim bashkia nuk është plani rrugës, është një pallati 13 katësh dhe tokën tonë t'ia jap ndërtuesit. Më përmendët pak më parë edhe që ju kanë dhunuar. Dhe tingëllon shumë keq. Është e vërtet si u kanë dhunuar psikologjikisht? Jo vetëm. Sepse ime më është kërcënuar disa herë, pasi ju thot atyre që parkojnë në tokën tonë që mos parkoni dhe ajo kërcënohet dita ditës. Ajo është kërcënuar në burg. Ne kërkuam, kur u tërhoqëm zvarë, kërkuam një letër, për çfarë na morët zvarë, për çfarë mund bajmë unë një ditë të tërë në polici. Dhe nuk na është dhënë asnjë letër, dhe krahët tanë ishin të rgjak që na kishin marrë zvarë, ndërkohë më kallëzuan mua, që të merja unë vepër penale, ndërkohë s'kisha bërë asgjë. E gjitha për të ndërtuar ndërtuesat, sepse nuk kanë lek mjaftueshëm për të dhënë të tjerëve hakun e tyre, por ndihmojnë investitorët që t'i ndajnë bashkë me bashkinë, dhe ai që është pronar dhe me hipotekë,
synojnë që t'ja fshin hipotek, emrin në hipotek, hipoteka jonë nga emri mamasime të kalojnë në emrin e bashkisë, si bashkia më pas t'ja kalojnë ndërtuesit një skollaj, gjoja për banesa sociale. Për banesë sociale është tashmë i më që s'ka kurri. Jo ti marr bashkia me DPM-n, me ASHK-n apo me këdo ndajnë. Aktualisht ku qëndroni? Nëna juaj ku jeton? Fatmirësisht unë kam mundësinë ta ndihmoj, por nëna ime kërkoi ndihmë në bashki që t'i jepni subvencion qiraje dhe u tallën i dhan 20.000 lekë të vjetra, të cilat nuk i pranoi, se më thuaj kush mund të rrimë qiraje 20.000 lekë të vjetra. Ndihmë. Pra nuk e kanë ndihmuar në asnjë moment. Thjesht janë tallur. Ju azum tokën, ju nxorën edhe nga shtëpia. Na prishën shtëpi. Juve, ti dhe vëllai jeni detyruar të emigroni. Dhe nëna juaj qëndron sa në një shtëpi në një shtëpi tjetër dhe bashkia i ka dhënë vetëm 20.000 lekë të vjetra në muaj. Të cilat nuk i pranuam se është një talje shumë e rëndë, vetëm fotokopjet që duhet të shkojë mami në gjysh, kushtojnë pa fund. Po mirë, gjithë këto vite që keni bërë gjyqje, çfarë rezultati kanë dhënë? Në gjyshin e parë, ne ishtë mami u sëmur dhe ishtim të detyruar të jepnin një që ishte së morë një proces verbal nga mjekja e lagjes dhe gjyshi ishte mbyllur pa e ditur ne, pa patur ne djeni. Gjyshin e kemi hapur sërish, është në vazhdim, por duke qenë se bashkia nxiton të ndërtoj pallatin 13 katësh, po kërkon me patjetër, pavarësisht që ne nuk kemi firmosur askund, s'kemi marr asnjë lekë shpronësimi dhe nuk e kemi pranuar, është e drejta jonë në natyrë të marrim shpërblimin, të marrim pronë siç kishim ose ta ndërtojmë vetë se është toka jonë. Bashkia po synon që ta kthej certifikatën tonë, hipotekën tonë, ta fshijë që mos ketë mbivendosja e zotëria tjetër që ndërtoi dhe më pas të bëjnë çfarë duan me tokën tonë. Ne jemi thjesht në rrugë. Falë këti shteti dhe bashkëpunimit të ti me ndërtuesat. Me anë të kësaj interviste, çfarë kërkoni? Ime më ka punuar 24 vjetë si mësuese dhe ka kursyer gjithë jetën e saj për të blerat të shtëpi, nuk i ka lek hashashi si mund të gjenë të tjerët apo zhvatja apo vjedhja. I ka lek djerëse dhe ngelit në rrugë tani në pension. Është jo normali që bashkia vlorë, jep edhe leje ndërtimi në 2010-ën, jep edhe plan rruge, ndërkohë po kontime nuk e prek rruga dhe është në pjesën ku do të ndërtoj firma Hanxhari SHPK, toka ime do shfrytëzohet për ndërtimin e një pallati 13 katësh dhe aty mua më takon ajo që kisha. Unë kisha banesën time me hipotek. Dhe më pas, bashkia tenton të marrë hipotekën time, të marrë taksejnë e emrin e saj, pa më shpronësuar mua, s'kam pranuar shpronësim, jam në gjyqë, pa marrë asnjë lekë, pa hedhe asnjë firmë, duke kërkuar të marrë atë që më takon në ndërtimin e ardhshëm. As kam kërkuar shumë dhe as nuk lë të tjerë të ma vjedhin pronën, por janë të korruptuar aq shumë sa bëjnë çdo vepër të palishme, çdo vepër penale të mundshme. E qartë. Të pyes, gjatë kësaj kohe, a keni marrë avokat që t'ju përfaqësoj ligjërisht? Marëm avokate, e paguam goxha dhe e pam që ishte korruptuar sepse e bëri përshkrimin në procesin gjyqësor të gabuar dhe shyqyrë nuk i kishim dhe në prokur dhe mami e ndjek vetë. E ndjek vetë mami që është jenë tani? Po, sepse me njerëzit s'mund të kesh besat. Pra, një pensioniste ish arsimtare që vrapon gjyqeve për mbrojtjen e pronës. Dhe kërcënohet dita ditës në tokën e saj dhe tani edhe nga bashkia që thot unë të fshihemi në hipotek dhe marrun për t'ja dhënë tjetër kujt. Kështu i kanë thënë mamit? Janë shprehur mjaftueshëm me përgjigjet e tyre, nuk na kanë lënë të rrethojmë tokën tonë, nuk na kanë lënë të ndërtojmë prapë në tokën tonë pavarësisht që na e prishin dhe përgjigja e tyre ditët e fundit ishte që në ASHK duhet të veprohet të ndryshohet emri, t'i kaloj në pronësi bashkisë hipoteka jonë. Dhe bashkia ja jep ndërtuesit, bëhet pallati. Shumë bukur dhe ne jemi në rrugë. Ti vetë, si mendon se mund të zgjidhet kjo çështje? Kjo mund të zgjidhet si njerëz, po të kishim të bëni me njerëz dhe jo në mënyrë korruptive apo me monstra. Ekzistonin kushtetut dhe jo të favorizohet dikush apo dikush tjetër, sepse ka lek, apo ka pozit, apo janë banda, apo sido që t'jen, duhet t'jen normal dhe të zbatojnë ligjet dhe jo
të drejtat e njeriut për të jetuar, apo të drejtat e njeriut për të gëzuar pronën, të mos ekzistojnë në Shqipëri. Është prona jonë, kemi punuar, kemi luftuar për të, duhet një kontratë si përmarje, si çdo njeri në basë rregullave. Ose në alini të ndërtojmë vetë, e ndërtojmë vetë, shpinë tonë. Është toka atje, mund të ndërtojmë vetë. Ato që ju shëmbër. E bërë rrugën e rregull, po. Mirë, neve ju falenderojmë dhe shpresojmë shumë që mbas kësaj interviste çështja juaj të marrë një zgjidhje. Unë ju falenderoj shumë sepse nuk kemi gjetur përkraje, kemi gjetur vetëm njerëz që tallen dhe korruptiv.